Përshëndetje! Mirë se kemi ardhur në Fandestan, do I qojmë flokët se s'bën mrapa të shkruan këtu ladies first edhe I kemi qef shumë të bluzat që kanë description. Fation, mirë se erdhë. Fation ti e ke bë një ditë po, një ditë jo, një ditë ndoshta këto ko, po kam përshtypjen tani ke ardhur prej vërtetë edhe këtu do të kemi. Se na kishin mungu batutat e tuaja edhe është vënë re që mëngjes që vjen aty ke grimi direkt dhe tregon nga një çmenduri në ditë. E tani sapo më tha që do t'rregoj gallat. Tash më t'rregoj, ta t'rregoj pastaj. Që është tipike e Fationit që të lënë në suspans. Kështu që mirë se na erdhe mes nesh përsëri. Të shkuarat kam thënë 100 herë të shkuar, sa të kam thënë ty të shkuar, si kam thënë as vetes time kur kam qenë me grip. Jemi në Fandej edhe për ditën e sotme, do jemi 2 orë me njëri tjetrin edhe sot duke bërë gallata sigurisht, duke sjellë këngë shumë të bukura, duke sjellë hot of the day, duke sjellë materiale dhe informacione nga Cineplex, kush janë filmat e fundit që do të vinë. Tani që është ftohtë, në det një nuk shkoni do të hani drejt se do të thani ftohtit. Kështu që lëvizjet tuaja praktikisht në fundjavë do të jenë brenda Tiranës dhe do të jenë edhe në kinema se o ditët e ftohtit shkojnë ai shumë me një film përpara dhe me popcorn, kështu që do të vi Ingrid nga Cineplex për ta njoftuar kush do të jenë filma që do të shtohen tani më listës dhe programit të Cineplex, por jo vetëm kaq, rikthehet Life is Better with Friends në Fandej. Ne kemi patur edhe vitin e shkuar me Redin që e realizonte këtë të fundit. Kësaj here përsëri minutazhi është përkafshëm, por vjen një tjetër vajzë shumë simpatike që bëhet për herë të parë pjesë e Fandej ndër të tjera, Nilsa, ne do ta kemi në studio, e cila do na përshkruajë atë çfarë ka bërë dhe çfarë ka sjell tek Life is Better with Friends për këtë javë, sikundër të njëjtën gjë do të bëj çdo javë Nilsa me insertin e kafshëve, sikundër edhe ne e quajmë kështu. Do shohim dhe komentet tuaja në Facebook, po merreshim pak me Flor Majesin, edhe po bënim një kujtesë ose një throwback të gjithë këngëve që ai ka patur, që vlen teksohet shumica prej tyre, për të mos thënë të gjitha kanë qenë shumë famshme dhe shumë preferuar. Edhe kështu ne po pyesim kush është kënga juaj e preferuar nga Flor Majesi për t'i bërë dhe në rezime dhe për të parë kush ka qenë goli i karrierës së Florit, pse jo, komentet tuaja do t'i lexojmë pak më vonë. Kemi lajme shumë interesante që I takojnë showbizit shqiptar. Kemi dhe ca muhabete sozish ose ndryshe te copy paste, kemi si personazhe si Rita Ora. Tani ti sa herë do merresh me këto fokuset që unë si kam qef. Mund të them që tani si mirë, mos zihemi që ndërhyrjen e parë. Do merremi edhe me personazhe që kanë një ngjashmëri të frikshme me dikën tjetër, për shembull është Dafina sot në këtë dyshe edhe Rita Ora ndër të tjera. Edhe një lajm për Dafina dhe për Noizin e kemi, kështu që kemi çfarë t'ju doj zemra. Ju uroj shumë që kjo ditë të ketë nisur mirë për gjithë ju. Edhe t'ja keni nisur me gallata. Prap ishte ftohtë, pa çka se kishte diell, ishte nga ky dielli mashtrues siç e quaj edhe unë, se prap ishte super ftohtë, mendova se do ishte ngrohtë. Po çrëndsi ka kjo, qëndroni në shtëpi tani, pini çaj që mos griposeni dhe ndiqni Fandej. Shohim këngën e parë dhe filluam. E kthyem dhe mesazhin. Tani jemi rahat. Okej, ne gjithmonë e kemi shumë të rëndësishme të përmendim ditëlindjet edhe personazhet më të rëndësishme të ditës që janë ato që sot festojnë ditën e tyre të lindjes. Qofshin këto personazhe të famshëm, edhe pse nuk është kaq e rëndësishme se për njerëzit e famshëm e marrin vesh gjithë që kanë ditëlindjet dhe marrin vesh gjithë si kanë festuar, çfarë bëjnë, si u zgjuan në mëngjes, sa tufa me lule kanë marrë, sa dhurata, çfarë torte kanë bërë, çfarë fustani kanë zgjedhur. Se shohim gjithandej nëpër portale. Po në rastin konkret, më të rëndësishëm janë gjithë fan lover, kështu që ne urojmë përsëmërisht një gjithë ato që zgjedhin që drekën ta shpenzojnë me ne, edhe të ndjekin Fandej dhe I kemi pa diskutim preferuarit ton, kështu që gëzuar ditëlindjen gjithë ato që po ndjekin Fandej në këto momente, por jo vetëm ditëlindje, gëzuar dhe gëzofshit çdo fest që festoni, se mund të jetë për vjetor dashurie, që është akoma më bukur dhe më mirë, kështu që ti gëzoni motivet për të festuar shumë rëndësishme ti kesh në çdo ditë jetës tonë. Tani shkojmë pak se shumë goca të bukura festojnë sot ditëlindjen. Me për shembull, feston ditëlindjen Katy Perry, për cilën do të flasim se ka bërë një surprizë shumë këndshme një çifti, do ta flasim pak më vonë këtu në Fandej. Katy Perry feston 33 vjetorin në ditën e sotme, pa çka se nuk duket, se ja tha truri pasi I provoi të gjitha ngjyrat e mundshme në flok. Kur bë 33 vjeç, ja tha truri të bësh të bjonde dhe duket tepër mirë, pa çka se shumë e kanë komentuar se The Meg Gjan me Miley Cyrus, kjo e fundit e mohoi këtë, duke treguar që dikush tjetër ishte idhull në rastin konkret. Një tjetër personazh të këngëtare që përveç se ka shalën 2 metra njerë, është shumë seksi,
Me një jetë personale, njërë një kohë të komplikuar me një divorce dhe një trastim me Future, sot është e dashuruar me këngë tjetër, edhe me muzikën madje, po flasim për si erën e cila feston 32 vjetorin, vetëm një vit me vogël se Katy Perry që nga goca dhe nuk din nëse do ta uroj njëra tjetrën sot apo nuk janë aq shoqe sa të bëjnë happy birthday to you etj. Çon si ka ne kemi uruar dhe me dëshirë të mirë madje. Këto ishin ditëlindjet, përpara se të shkojmë te kënga e radhës ku prezant është edhe Katy Perry madje bashkë me Pharrell Williams, Big Sean edhe ai që është edhe dirigjenti i gjithë situatës është Calvin Harris. Unë dua të ndaj me ju diçka tjetër që do të ndaj çdo ditë, kështu që edhe nëse ju bezdisën me këtë fakën prap do vazhdoj ta bëj. Shohim edhe foton që ilustron atë çfarë unë them. Konkretisht ne kërkojmë që të gjithë të rinj tani më të kenë minutazhin që duhet kenë të merituar në gjithë kohën televizive ndryshe, mund të shkruani me ne çdo ide, shqetësim, diçka që mendoni që nuk shkon mirë në fakultete, në gjimnaz, apo kudo tjetër që përfshin kështu kontekstin e të rinjve, çfarëdo lloj ideje që mund të keni që diçka të shkojë më mirë, problemi mund të shkruani në emailin fande@tv.al, ne do të vijmë tek ju për ta bërë që kjo e fundit, kjo situatë të dëgjohet gjithandej. Kështu që bëuni pjesë jona edhe sillni, jeni ju ato që mund të merrni kohën televizive që realisht meritoni. Në fande@tv.al mund të shkruani për çdo gjë që doni ta diskutoni apo dikush edhe shumë kusht ta dëgjoj. Do të shkojmë tani tek Feels. Okej, do të shkojmë tani në Facebook, ku do të shohim disa nga komentet që ju keni bërë sa i takon këngëve dhe sa shumë keni komentuar për Florin. Do më thënë edhe unë vetë nuk po i numëroj dot se sa shumë komente që ka, po pas ka dhe nga këto interesante dhe nga të që mua më pëlqejnë shumë. Tani, që ta sqaroj pak situatën. Ne po flisnim sot në Facebook, sikur në çdo ditë ju e dini, a më shfut një kështu qerpik në sy, a ku dëgjon se ça? Do më lotoj ky syri i majt edhe kështu që më evitoni fokuset nga afër. Në Facebook po flisnim për Flor Majesin. Do marrim shpesh herë cilën do nga këto artistë edhe konkretisht po përzitim gjithë këngët që ai ka pasur, që kanë qenë të shumta, produksionet që i ka kënduar vetë apo që i ka bërë për tjerë, po sot po merrem për këngët që ka bërë vetë, që janë kantautorët më të preferuar dhe më dashur në Shqipëri, kjo është më së sigurt. Ne po pyesim kush është kënga juaja e preferuar e Flor Majesi që ju ka pëlqyer, se Flori bën edhe këngë për të kërcyer sipër divanit, bën edhe këngë për të prerë damarët për të parë se ku rri më mirë identiteti i tij muzikor. Kështu që kjo ishte pyetja që kishim dje edhe sot praktikisht për të gjithë followers që na ndjekin në rrjetet sociale si në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al ku mund na ndiqni edhe tani se është gratis, nëse pyesni tani. E nisim një koment që mua më pëlqeu shumë praktikisht është i preferuari im. Tulem një çik. Është Ilja Sheu që thotë unë për shembull pëlqej Fandale, edhe mua ky komenti më pëlqen shumë. Le ta bëj mirë. Casey thot Beautiful, Kristina thot Karma, me thënë drejtë mua vetëm Karma s'kam pëlqyer nga gjithë këngët e Florit. Jurgeni thot Nallane Treshi, Karma dhe Nallane thot Flavia, Ina thot të gjitha i ka super. Grejo thot këngët e Florit janë të gjitha super. Ai që unë dua është dashuria. Të puthim shumë, Remzie thot me fjalë të vogla, Monika thot kënga në shpirt, Ergisa thot me fjalë të vogla është teksti i mrekullueshëm, Karma thot Cindy, Lulieta thot të gjitha i qëndis Flor Majesi, Mirela thot gjithmonë është ajo me luarin, Ambra thot pajet, ndërsa Ortisa thot Nallane 3 dhe Karba, Ola thot lutem unë sot, Taku thot fluturimi 3740, po e kish shkruar gabim se është 3470, unë më mund përmendesh. Jordi thot pajet, Eni thot beautiful, nuk ma la Nallane, si njëshin edhe treshin. Zylfi thot me zemër, Besimi thot ku isha unë. Kristiano thot dedikuar rëndës që e ka bërë bashkë me grupin The Dreams, është shumë e bukur dhe ajo kënga. Fluturimi 3470, Nallane dhe Karma thot Angela, me fjalë të vogla dhe ku ishe ti thot Ilda. Të gjitha thot Eri, Flori është i mrekullueshëm çdo aspekt. Me së mbyllur thot Geraldo. Zybe thot të gjitha janë të veçanta, por më veçanta për mua është me zemër. Estia thot të gjitha shumë bukura, por më e bukur për mua është me sy mbyllur. Po edhe me sy mbyllur ka qenë shumë e bukur tani që më kujtua. Edhe Anila thot me sy mbyllur është më e bukura. Eralda thot të gjitha janë shumë të veçanta. Zenita thot me sy mbyllur dhe pajet. Ajemelda thot me zemër. Eneida të gjitha këngët më pëlqejnë, është super këngëtar. Si përfundim e keni qef kur Flori bëhet romantik, me sa kemi kuptuar nga komentet. Ne do ju kthehemi edhe pak më vonë produksioneve që ju i mendoni si më të mira të Flor Majesit, cilin ne përshëndesim. Shohim një tjetër këngë.
Ti që edhe përmënda në hyrjet e emisionit, sot në vjen Ingrid edhe nga bombardon, jo me evente, jo me filmat e reja, e rinj që do të vinë të tjere të tjere. Kështu që mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Ne dim që je super angazhuar këtë periudhë. Po, kjo periudhë është fantastike për ne. Është plot me evente, plot me filma. Jo vetëm për ne, edhe për ata që i duan filmat. Sidomos për ne. Për ne që ulemi të gjojmë dhe vim shijojmë. Kështu që unë më si po pres ta nisësh edhe të. Po, do e nis madje nga eventi që kemi sot. Është një pre-premier, është për filmin Thor Ragnarok. Vazhdimi i sagës Thorit nga Marvel. Është shumë i lezetshëm edhe shumë simpatik, me një klim ndoshta ndryshe që ka filluar Marvel nga kohë ta teqoj, që është pak me humor, pak me batuta, me gjëra të tilla, dhe neve kemi organizuar një pre-premier, meqense i kemi si evente ekskluzive që i marrim her pas here. Pra, nëse filmat tonë dalin, le të themi, ditën e intës zyrtarisht, neve arrim të hapim vetëm një shfaqje në orën 7, 8, diçka e tillë të një nate përpara që i bie të jetë pre-premier sepse është shumë ekskluzive. Neve sot do kemi në fakt 2 shfaqje sepse ka pasur shumë kërkesa për Thor dhe këto i quajmë pre-premier. Tani, në pre-premierën ne pak a shumë përpiqemi që të ofrojmë diçka më tepër se sa thjesht vish në kinema edhe të shikosh filmin para të tjerëve, po gjithsesi. Ideja është që përpiqemi domethënë që të krijojmë një lloj atmosfere, të ketë pak muzikë, pije, ato eventet tona si Ladies Night apo Men's Night që përpiqen të jenë pak më ndryshe edhe për të kaluar ato 20 minutë në pritjes në një formë pak më ndryshe, pak më të lezetshme, pa u mërzitur, argëtuese sigurisht. Pastaj nesër, që është dita zyrtare ku dalin gjithë filmat, janë gjitha oraret e tjera për Thorin sigurisht, janë filmat që ne vazhdojmë t'i kemi në kinema. Është edhe një film i ri që është Xhaja, meqense është tani afër Halloweeni edhe dalin gjithë filmat pak të frikshëm, pak horror, sepse do pëlqejnë. Përshtatur edhe me kohë. Pikërisht për t'i përshtatur edhe me klimën, si thua, të Halloweenit. Edhe këto janë risit e kësaj jave. Javën që vjen, pastaj kemi një film tjetër shumë interesant, që kam përshtypjen që gjithë po e presin, është Bad Moms. Bad Moms 2. Do kemi edhe Daddy's Home pak më vonë, pas një 2 javësh, 3 javësh. Kështu që është gjithë kjo njërë mamat, pastaj baballarët, kemi punë. Përveç asaj, do thoja që në fakt ka ende filma tjerë shumë të mirë, që ndonë se ne nuk i kemi përmendur, sepse unë s'kam qenë javën e kaluar këtu, po për shembull Xhaja Storm ishte një film shumë interesant që u pëlqye shumë edhe që pati edhe bum shikimesh, po edhe na surprizoi se nuk e prisnim që të ishte aq interesante dhe aq tërheqës, le të themi, po ishte një film që nga trailerit i kupton që okay, është për një fund bote ndoshta, por i trajtuar pak ndryshe me një dinamike dhe me disa të reja. Vazhdon të jetë Ana Karenina se kam dëgjuar shumë vërtet për të. Është akoma kam përshtypjen, më duhet të shikoj si gjithmonë listën e filmave për këtë javë, sepse Fatma, edhe unë nuk i mbaj mend. Janë vëllai, unë nuk e kuptoj si mbaj mend të shumë. Ato që janë të rinj i mbaj mend, po ato që janë të vjetë. 2 sekonda aty të Cineplex Pikal duke parë programin. Cineplex Pikal ose aplikacione të sqaron për të gjitha pyetjet që kemi filmat, cilët janë, cilët në çfarë orarësh, çfarë vendesh ka. Për çfarë të mbetin? Sepse shqipja nista story gjithandej që nxirrnin Ana Karenina. E kanë pëlqyer shumë në fakt. Po me siguri do jetë akoma, nëse është pëlqyer kaq shumë edhe ne kemi përgjithsisht politikën që nëse një film pëlqehet, ne vazhdojmë të transmetojmë. Po sigurisht sepse s'ka arsye pse ta heqim. Gjithë ato salla që keni pse të ta heqim, prandaj tani. Okej, ne do shkëputemi këtu për të kthyer pas pak me event edhe me surpriza. Kjo është pjesa ime preferuar pastaj. Po pra, pjesa jote e preferuar është plot me evente. Atma këtë herë. E përmenda pak më përpara që del Xhaja. Pastaj ne do mos bënim një event për Halloweenin. E di, ndoshta se shumë shqiptar, po kur e mendoj se sa shumë tema apo material kemi të lidhur me Halloweenin, ne duhet bënim diçka të tillë, kështu që të martën kemi bërë një scary night e kemi quajtur. Do bëjmë disa dekorime apo do kemi ca kështu trick and treat. Nuk do i them. Nuk i them. Kemi menduar disa gjëra të lezetshme dhe sigurisht në ato orarin 7:30, 7, 8, në gjithë këtë fash orare, do ketë gjatë gjithë kohës filma që do fillojnë çdo 10 minuta çdo çerek ore, filma të ndryshëm horror,
që janë Jigsaw, që është rësia, le të themi, e kësaj jave, kemi Leatherface, do kemi edhe filma të tjerë që janë të lidhur. Për shembull, edhe Snowman ishte një thriller goxha interesant. Nëse e shikon me një sy tjetër, edhe Mother mund të jetë pak thriller horror. Kështu që kam përshtypjen që krijohet një grup i mirë filmash për përfaqësuar zhanre ndryshme dhe sigurisht edhe gusto të ndryshme të klientëve. Kështu që do kemi Halloween Night. Pastaj, meqense përmenda prapë që javën që vjen do kemi Bad Moms. Bad Moms ne do kemi një Ladies Night patjetër. Nuk mund ta linim pa një Ladies Night. Nuk mund të shpëtonte sepse vërtet është shumë për të qeshur. Unë kam parë disa pjesë, po ndërkohë kam parë edhe reagimet janë fantastike nga fansat, me zor po e presim, kështu që ne do kemi një Ladies Night super funny. Patjetër do ta kemi. Po ashtu CBC-ja, karta jonë klasike vazhdon, përfitoj nga rasti madje edhe të them që me kartën CBC, kur bëhet rimbushje, mund të blesh biletat që nga shtëpia. Kjo për shembull vlen për prepremierën e Star Wars, për të cilën neve nuk bëjmë prenotime, po ka vetëm blerje. Mund t'i blesh në banak, nëse qëllon që vjen për shembull në kinema, mund t'i blesh. Por mund t'i blesh edhe me kartën CBC. Prandaj është diçka që e sugjeroj gjithmonë që të blesh për çështje prakticiteti, me qëllim që të blesh edhe biletën dhe mos lodhesh fare rast me rast. Është edhe praktike Pikërisht. Po ashtu, unë do ta përmend shumë shkurt tani dhe pastaj do e diskutojmë edhe herët në vijim. Neve fillojmë që nga fundi i muajit një program, nuk do ta quaja program, një fushatë, shumë simpatike. Meqense na ndodh shumë shpesh që kur vim në kinema, të bëjmë check-in-et, bëjmë foto, të bëjmë gjëra. Ne të gjitha këto momente duam t'i mbledhim. Dhe duam t'i quajmë Cineplex Moments, me një hashtag të dedikuar, dhe në fund do t'i mbledhim dhe në varësi të fotove, posteve, storyt më kreative, më funny, më të lezetshme, se do i zgjedhim jo me like, nuk duam të bëjmë kështu politika. Po, eksakt, sepse ajo që është kreative dhe që ajo që është e bukur për të gjithë është funny dhe është e dallueshme, nuk ka nevojë për indekse. Kështu që do zgjedhim në fund edhe disa fitues që do japim disa dhurata shumë të lezetshme, po prapë të lidhura me kineman edhe me ne. Kjo pëlqej shumë. Kështu që do jetë një fushat, ne do ta nisim së shpejti, është ende domethënë në përgatitje, po besoj nga java që vjen do jetë aktive. Unë të falenderoj shumë që ishe edhe sot me ne, duke të uruar që mos lodhesh shumë gjithë edhe kësaj periudhe, do takojmë pas një javë. Patjetër. Kemi një dy lajme tani. Edhe kemi një dy lajme shumë interesante që ta dini, sepse sigurisht kur bëhet fjalë për Bleona Qeretin, është gjithmonë lajm e para punës, edhe lajm i guximshëm se çfarë nuk i thot mendja. Aq më tepër kur bëhet fjalë për Nojzin dhe Dafinën dhe kur të dy kanë të njëjtin lajm, imagjino se çfarë është bërë. Ka ndodhur hataje, ma besoni, konkretisht. E kemi njohur për marrëdhënie as pak të mira me njëri tjetrin, se e kanë sharë njëri tjetrin sa në këngë duke bërë dise, sa kështu live, sa prapa shpinës, se ku t'i gjohë se çfarë tjetër, po e kanë lënë të kaluar në pas, të shkuar e harruar dhe janë bërë miq. Problemi është që ne po dyshojmë mos ndoshta janë më shumë se miq këto dy me njëri tjetrin. Nuk e di për ju, po shihni një këtë video, hidhni një sy dhe na thoni si ju duket situata. Hajde shohim. Yo, what are you saying? November 19th. Where are we on November 19th? Detroit. November 22nd? New York City, it comes party, be there or be fish. Yo. Nuk e di, jo. A kuptohet gjë që nuk kuptova asnjë gjë, po këto përqafimet që kanë patur me njëri tjetrin kanë bërë që dy njaja vërdall të mendojnë mos ka diçka. Ne menduam se Noizi ishte me një gocë me emrin Naomi që ishte modele or something, po ajo goca tha që e kam thjesht si vëlla, edhe tani njerëzit po dyshojnë mos është ka diçka mes Noizit dhe Dafinës. Nuk di çfarë them për vete me së drejtën, po gjithçka mund të ndodhë, sidomos në këto celebritetet alla shqiptare që ne kemi. Pas ai vdes, pastaj ta deklaroi veten që gjithkohës single, edhe di të bëj lajme me goca, qofshin këto të showbizit, por edhe jo vetëm. E rëndësika që
u bën miq me njëri tjetrin. Tani, një tjetër lajm, më duket se do kende koncert bashkë Noizi me Dafin, që nëse doni të shkoni të shihni një herë me vërtet me njëri tjetër, shkoni ndiqni koncertin në mes të New Yorkut. Një tjetër lajm ku flasin për një gosht që rri San California, San Beverly Hills dhe kudo tjetër është Bleona Qereti. Ua, sa më pëlqen kur e lidhim direkt shumë me këngën. Çfarë ka ndodhur me Bleonën? Akuzon disa nga ikonat më të rëndësishme të Hollywoodit se kanë kopjuar, se vetëm Bleona din t'i bëj këtë gjë. Për kë bëhet fjalë, ne shohim pak foto. Ky është fustani i Bleona Qeretit, e cila ka akuzuar këngëtare dhe modele me famë botërore se i kanë kopjuar stilin e saj të veshjes. Ajo ka postuar një video në Instagram ku tregohen emrat njohur si Rihanna, Nicki Minaj, Jennifer Lopez, Paris Hilton, Cara Delevingne dhe Kendall Jenner që kanë veshur fustane me të njëjtin model si fustanet e Bleonës. Edhe e kanë dhënë kështu e zeza në të bashkë që këto gosat më kopjojnë mua dhe kjo punë ka marrë fund. Në kjo video fillon edhe mbaron me Bleonën, pa diskutim në Instagramin e saj. Bleona, ja, këtu është e bukur një, nuk ka faj. E kanë kopjuar gjithë, çfarë të bësh? Jep shumë sigur që ndihet krenare për këtë fakt, ose se nuk është ky rast, se po të ishte në Shqipëri do i thonë, unë nuk e kuptoj domethënë. Bleona kështu të ka kopjuar gjithë bota dhe kur vjen në Shqipëri bën gjithë intervistat në rroba. Gjithë një detaj që e kemi vënë re këtu e një vit më herët, mbetet një personazh shumë interesant Bleona. Ne do të shkojmë tani te një tjetër shqiptare e cila po ndesh një sukses shumë madh në industrinë e muzikës jashtë, Dua Lipa. Kemi ndërtuar një top 5 me trendet e momentit. Ekzistojnë gjithmonë disa personazhe të cilat janë shumë të ndjekur në Instagram, e kanë të ilustruar e të zbukuruar, tepër bukur duke shndruar edhe një blog së fundit dhe që shërbejnë edhe si inspirim, duke sjellë trendet e para, jo po nga kapelet, jo po nga chokers, jo po nga ato korsetet e tjerë. Ja ekzistojnë 2-3 personazhe që e bëjnë dhe sistematikisht ndodhet tek audienca, tek njerëz të tjerë po ashtu të njohur e të famshëm e të tjerë, kështu që janë gjithmonë një burim inspirimi edhe për të veshur në përditshmëri, pse jo, personazhet tani më janë të njohura për këtë të fundit dhe çaj shef një foto të veshur, nuk i shef një foto tjetër, por që janë të bukura dhe të këndshme. Kjo është më së e sigurt. Ne kemi përzgjedhur ditën e sotme me trendin e fundit që është ky materiali si silk, kështu, personazhe të cilët e kanë aplikuar në veshjet e tyre dhe ka gjithmonë një emër të përbashkët tek këto të famshëm që veshin pothuajse të njëjtën gjë, por në forma dhe në versione të ndryshme. Për kë bëhet fjalë sot, ne shohim duke nisur me personazhin e parë, që është Enza. Enza kishte veshur fustanin me këtë lloj materiali shumë në trend moment në ditëlindjen e saj dhe besoj e kemi parë në foto dhe në video duke kërcyer, duke bërë twerk e të tjerë, vlen të këtoj që duket me vërtet shumë bukur. Sigurisht në foton e dytë vijnë dy vajzat më me influenca i takon modës në Shqipëri. Ne i mendojmë sikur ato nuk e kanë qejf njëra tjetrën, por në fakt janë mike shumë mira, është Lori dhe Armina. Në një festë private që kanë zhvilluar, është shkrepur dhe fotoja në fjalë. Edhe Elvana e ka përkthyer tamam në blog tani më Instagramin e saj, po ta shoh shumë artistik. Ja ku e shohim me një fustan të kësaj natyre që është bërë shumë universal kohët e fundit. Kjo është Zajmina, se unë gatrova. Ja dhe Elvana Gjata që vjen me këtë fustanin që kishte shkrepur janë 150.000 foto të tilla. Tani më po bën fotot e fundit, siç e keni parë në Instagram Los Angeles, ku mendohet që po xhiron klipin e radhës të këngës që do të vi. E fundit fare është Poni. Poni ka ndryshuar shumë. Është bërë shumë e këndshme dhe shumë e lezetshme, edhe po çka se kohët e fundit po e krahasojnë edhe me Kimin tani me modelin e ri të vlogëve, gjithsesi Poni mbetet një ndër këngëtarët më popullore dhe më të dashura për publikun shqiptar. Tash siç e morë vesh, ky është modeli më in i materiali i fustanit, po kujdes mos e vish një pa në xhup sipër se do thani ftohtit, kjo është më se e sigurt. Do të shkojmë tek Camila Cabello dhe me Crying in the Club. Me që se Katy Perry sot ka ditëlindjen edhe pretendojë që ajo t'jetë e surprizuar, ne do të flasim në një prizëm tjetër situatën e Katy Perry, sepse ka përfunduar duke surprizuar një çift konkretisht. Në fakt, ne kemi dhe një foto për të ilustruar situatën e cila është bërë lajm shumë i famshëm në çdo portal të mundshëm. Katy Perry ka qenë një koncert të saj në vendin ku është zhvilluar edhe dasma. Edhe çfarë ka ndodhur teksa po ikte nga qyteti i Misurit për të shkuar drejt hotelit kësaj të fundit, kuptoi që aty në hotel po bësh një dasëm dhe i tha ekipit, a shkojmë dasëm? Se ishte normale për dasëm tani, çfarë të bësh?
U futëm gjithë bashkë një nga një tek dasma, ja shafruar Katy Perry Tifti dhe i ka thënë a mund të rrim edhe ne me ju, sigurisht kanë qëndruar, ka ftuar njerëz të kërcejnë, ka kërcyer është argëtuar duke marrë një vëmendje maksimale. Tani Nusja i ka thënë mund të rish, mund të kishte nga këto Nusja thotë jo hiks se normalisht njerëzit të shkojnë të bëjnë foto me Katy Perry se Katy Perry është e famshme, po besoj ju ka kënduar një 2-3 këngë falas Katy Perry. Jo vetëm fotografi që ka treguar dhe mostruar situatën, po edhe vetë dasmorët e kanë treguar një ngjarje më të vërtet shumë unike dhe trallë dhe kjo i ka bërë që ta mbajnë mend gjatë dasmën. Marr parasysh që Maroon 5 ka xhiruar një klip duke surprizuar çifte nëpër dasma, kështu që e bëri dhe Katy Perry këtë të fundit, pa çka se sot ajo duhet të jetë kryefjala edhe personi që duhet surprizohet sot është Katy Perry se na bën 33 vjeç, kështu që gëzuar për këtë të fundit edhe një herë duke uruar për të dytën herë. Një tjetër lajm gjithashtu shumë interesant sa i takon Hollywoodi gjithmonë është ai që ka në fokus Kelly Clarkson dhe ka në fokus një mesazh shumë madh për të gjithë të rinj, po çdo lloj target grupi që kanë komplekse të qenurit komfort me veten. Domethënë, cili do është i bukur në mënyrën e tij në rast se ndihet i tillë me veten dhe nuk të bëjnë të bukur 2 kg më shumë apo 2 kg më pak, përkundrës të bën ajo çfarë dëshiron të përcjellësh tek të tjerët. Këtë mesazh ka dhënë dhe Kelly Clarkson teksa së fundi e kanë gjykuar shumë për kilogramet e tepërta që Kelly ka, duke treguar diçka të kundërt gjatë një interviste dhe duke shokuar mbar opinionin. Në një intervistë për Attitude, këngëtare 35 vjeçare shprehur se presioni për qenë në dobët për shkak të karrierës e ka bërë të ndihej edhe shumë e trishtuar dhe kur unë isha shumë e dobët doja të vrisja veten, ka thënë Kelly Clarkson. Këngëtarja hidhet Because of You që e njohim të gjithë, ka treguar që në periudhën kur kam qenë e dobët, ka qenë periudha më e errët e jetës time. Mendoja që mënyra e vetëm për të shpëtuar se të vrisja veten ishte gjithkohës me kufje duke vrapuar në palestra e tjerë dhe nuk i ka shijuar ai moment. Kështu që Chelsea që ti t'jesh edhe të tjerët të duan është të respektosh veten në atë version që je, sepse bukuria fshet tek ajo çfarë ti kërkon të bësh për tjerë dhe jo tek ajo çfarë ato duan të shohin tek ti. Do të shkojmë tani tek një tjetër produksion që është shumë i bukur, po flasim për zërin personalisht preferuarin nga këto prodhimet X-faktoriane, është James Arthur që për herë të parë bashkëpunon me Rudimental. Ne e shohim tani. Revon që s'duhet këndoj kur kam këngëtar në studio. Nilsa, mirë se erdhe në Fan Day, mirë se u bashkove me ekipin ton, apo si thuhet në raste të këtilla. Për t'u shpjeguar edhe ndjeksive tani më. Unë e thash dhe në hyrje, Nilsa është aksesori i ri i stafit edhe i Fan Day, do të merret tani më me Life is Better with Friends, çdo javë do të sjellë insertin që në fokus ka kafshët. A e thash mirë? Po. Sepse mbase njerëzit paktën unë së pari kam njohur si muzikante, ty bashkë me bandën tonë që jeni shumë të mirë edhe shumë interesant, ndër të tjera. Edhe kur unë të kam parë duke kënduar i ke patur flokët ngjyrë tjetër? Jo, kështu i kam patur, po ndryshojnë nga... Okej. Nga rasti. Një mbase ke qishë veshur me zeza atëherë. Gjithsesi tani më do të shohim me kafshët duke në sjellë detaje shumë interesante. Kështu që bujrum. Shumë faleminderit. Thuaj pa që je shumë emocionuar. Ja, në vërtet jam shumë emocionuar. Jo, jam emocionuar se është një gjë që unë kam jo pasion, nuk mund të them pasion, po i kam shumë qef, kafshët i kam shumë qef, kam pasur vetë një qenë që tani do jetë i lumtur, është i lumtur shpresoj. Edhe janë një gjë që mua më tërheqin, edhe në rrugë, kështu me... Jo sulesh qenë duke i përqef. Jam kështu dog person. Kjo është gjë e mirë. Po që macet kam filluar t'i pranoj në shoqërinë time. Do kesh punë gjithë vitin, kështu që deri në fund do i kesh pranuar, jam shumë e sigurt. Po, besoj se po. Nilsa, kjo është edhe një seri dhe puntata e parë Life is Better with Friends për këtë sezon. Kështu që më thuaj si e keni nisur? Ne kemi nisur në fakt me ngjarjen që ka ndodhur në Kuçov, që është tragjike le të them. Edhe menduam që ta nisnim me diçka që me vërtet edhe njerëzit do sensibilizohen, edhe për rubrikën ka me vërtet shumë kuptim. Kështu që kemi ftuar 2 vajza që janë vullnetare të Arsat, e shoqata e mbrojtjes së kafshëve në Shqipëri. Edhe ato na kanë folur për se si funksionon lëvizja një ligj katër futrat, edhe se si funksionon gjithë nisma që ato kanë marrë për mbrojtjen e kafshëve. Edhe shpresojmë vërtet që njerëzit sensibilizohen, edhe të shkojmë deri në fund miratimit të ligjit etj.
Gjatë kohës që ju xhiruat, pati pjesëmarrje të njerëzve si u duk interesi? Pati, në fakt, unë habita se nuk priste që njerëzit ishin aq të interesuar, që të ndalonin rrugë dhe të hidhnin firmën te peticioni. Kishte goxha interesime, thënë drejtën. Edhe unë nuk përpoqja që ta hidhja vetë, po e kam hedhur një herë, kështu që nuk do quhet. Se nuk quhet. Çfarë ndodhi, sa kohë të desh për të xhiruar insertin në pahar, si ishte dhe i parë? Shiko, është një gjë që unë nuk e kisha bërë ndonjëherë më përpara, po fatmirësisht shkoi shumë mirë. Nuk e prisej që të shkonte aq mirë, shpresoj që të kem dalë mirë. Ke dalë shumë. Hajt mo, inshallah. Nuk mori shumë kohë, me thënë drejtën, ishte këndshëm. Prit, se si para asgjë. Ka gomën. Pati diçka, base në një detaj të bekte që nuk shkoj ashtu si që ta mori mendja, më qofshin edhe te flokët. Shiko, flokët, me thënë drejtën, me që u kapet e flokët, ishin gjëja me keqe që unë kisha në ato momente. Gjëja që nuk më ka pëlqyer fare, domethënë kur kam parë montazhin e tjerë. Po pata shumë, mu desh të bëja shumë përsëritje, se shpërqendrohesha nga gjëra, një çun ma bëri me bluza, aty nga mbrapa kamerës edhe u hallakata fare, domethënë. Po ishte edhe një tip, kështu që një fans, le të themi, imi, që po rrinte gjatë gjithë kohës aty mbrapa kamerës edhe më shifte kështu. Edhe ti dhe më të cëndove. Po, ishte... Pak të këto fansat, firmos në një gjë të peticioni. Po, këtë çuni jo, së firmosi, po që kishte të tjerë që e firmosën. Ishte edhe një Rolandi, aktor të Portokallia, ka pasion përpara, firmosi peticionin edhe shpresojmë që njerëzit të ndërgjegjësohen, që shohin që edhe njerëz nga arti, nga kultura e bëjnë këtë gjë dhe e mbështesin si nismë. Nuk e di, sa je gati të shohësh insertin e parë të Life is Better with Friends? Unë se di sa gati do jem të shoh veten këtu. Okej. Mirë, gati jam. Ne do ta shohim tani, do ndjekim Life is Better with Friends. Përshëndetje miq të Life is Better with Friends. Unë jam Nilsa dhe do t'jemi bashkë gjatë gjithë këtij sezoni. Rubrikën e parë kemi vendosur që ta hapim me një ngjarje e cila na ka prekur të gjithëve, ka prekur shumë institucione dhe ka vënë në lëvizje shumë qytetar, shumë njerëz të showbizit shqiptar, gjithashtu dhe shumë njerëz të zakonshëm. Për të kuptuar se si funksionon nisma një liç 4 putrat, do të takojmë tani dy aktivistë të Arsës, që është shoqata për mbrojtjen e kafshëve në Shqipëri. Jemi këtu me Suelen për të na treguar se çfarë është lëvizja një liç 4 putra dhe si ka konsistuar deri në ditën e sotme. Përshëndetje. Lëvizja një liç 4 putrat është një nisëm e ndërmarrë nga të gjithë shtetasit shqiptar për të propozuar në Parlamentin shqiptar disa pika të cilat kërkohet të bëhen pjesë të kodit penal. Konsistojnë pikërisht në pika të cilat raportojnë keqtrajtime ndaj kafshëve, duke filluar nga robërimi i kafshëve të egra të deklaruara të mbrojtura, përdorimi i gëzofit, lëkurës së tyre për qëllime komerciale, keqtrajtimi, abuzimi i kafshëve shtëpiake, përdorimi i gëzofit, pendëve, lëkurës së tyre, gjithashtu për qëllime përfitimi, normalisht edhe ndeshjet ose shfaqjet e jashtëligjshme të organizuara të dhunës apo të garave midis kafshëve, gjithashtu propozohen në këtë liq si të ndëshkueshme. Kjo nisëm është propozuar pas daljes në rrjetet sociale, për hapjes në rrjetet sociale të videos ku një qen në Kuçov vritej me sapat. Ky rast nuk është i izoluar dhe është i destinuar të përsëritet nëse nuk merren masa ligjore ndaj këtyre individëve. Deri tani nisma ka rezultuar shumë e suksesshme. Ne kemi filluar firmosjen e peticionit përpara parlamentit me datë 7 tetor dhe në praktikisht 10 ditët e para ne jemi shumë pranë arritjes qëllimit, pra të 20.000 firmave të zgjedhësve shqiptar që janë të nevojshme për të propozuar këtë draft liq në parlament.
Eva është një tjetër vullnetare e Arsës, e cila është një shoqat për mbrojtjen e kafshëve në Shqipëri dhe do na tregoj se deri ku kemi arritur me firmat që janë mbledhur për peticionin deri më sot. Neve kemi arritur të mbledhim rreth 18.000 firma, jemi ende në limitin e lejuar, do na duhen rreth 20.000 firma. Shpresojmë të arrijmë edhe më tepër duke ditur që mund të ketë dhe gabime. Shpresojmë që qytetarët të jenë të gatshëm deri në fund të kësaj nisme. Sa stenda ka pasur në qytetin e Tiranës dhe numrin e vullnetarëve në Tiranë? Në Tiranë zakonisht kanë qenë 2 stenda që kanë qenë lëvizëse, jemi munduar të jenë oraret para dite mas dite nga 2-3 orë në varësi të vullnetarëve që kanë punuar. Kryesisht kanë qenë te pedonale dhe te sheshi Wilson. Numri i vullnetarëve të angazhuar mund të ketë arritur rreth 15 vullnetarë, duke qenë se shumica prej tyre janë në punë dhe në shkollë. Gjithashtu kemi pasur dhe pikat fikse, jo stenda normalisht, që janë klinikat veterinare, Bolsi dhe Blerina në blok, është klinika veterinare Rrugë të Durrësit Dorina, është vet hospital, Pau Patrol, gjithashtu kemi pasur edhe një bashkëpunim të ngushtë me Alba Collin, e cila na ka përqafuar komplet nismën tonë, bashkë me punojësit e saj. Po në qytetet e tjera, sa ka qenë interesimi i qytetarëve, po edhe vullnetarëve për të proceduar me plotësimin e peticionit? Praktikisht në qytetet e tjera nuk ka pasur mbase një lloj ngritje si në Tiranë, por realisht kanë qenë vullnetarët ata që kanë punuar për këtë gjë. Janë mbledhur firma në Durrës, në Elbasan, në Shkodër, në Vlorë, në Kukës, në Berat. Praktikisht vullnetarët janë munduar që ku ka pasur komunitet kafshdashës të mbledhin firma. Gjithashtu dim që dhe Vlora dhe Shkodra dhe Durrësi kanë në një komunitet kafshdashës që punon me qendra adoptimi dhe strehimi të kafshëve. Kështu që besoj se lëvizja është përqafuar goxha mirë. Interesimi i personave qoftë edhe në Tiranë, qoftë edhe në qytetet e tjera, me çfarë juve mund të keni vënë re? Është i atyre që kanë vetë kafsh apo ka dhe persona të tjerë që thjesht janë kafshdashës edhe mundohen që t'japin ndihmën e tyre deri diku? Praktikisht janë personat që janë marrë, që janë vullnetarë në përqendra të kafshëve, janë personat që kanë qenë dhe më pas vinë kafshdashësit. Por gjithsesi kjo është një komunitet goxha i gjerë që neve le të themi jo i zbuluam, po umblodhëm pikërisht për këtë gjë, u bëm më të fortë në këtë lloj rasti. A ka qenë i madh numri i njerëzve të rëndësishëm të artit, showbizit, kulturës në Shqipëri? Në fakt edhe ne kemi ngelur pak të surprizuar, praktikisht kanë qenë shumë njerëz të famshëm të fushave të artit, kulturës, sportit që kanë firmosur peticionin tonë, e kanë shkërndarë dhe kanë bërë një thirrje ndërgjegjësuese. Gjithashtu edhe vetë kryetari i bashkisë ka firmosur peticionin tonë dhe ka qenë ndihmues në këtë fushat. Edhe për sa kohë mund t'i mirëprisni juve qytetarët në mënyrë që të vinë dhe të firmosin peticionin edhe ndoshta mund të bëni dhe një thirrje për t'u angazhuar më tepër? Deri tani nuk kemi një datë fikse për arsye sepse jemi në pritje të thirrjes së komisionit për ditën që do dorëzojmë firmat. Gjithsesi neve çdo ditë pikat që përmenda më lart si Olsi dhe Blerina, Vet Hospital, Animalandia janë të hapura dhe njerëzit mund të shkojnë dhe të firmosin, ndërkohë që tek faqja jonë Animal Rescue Albania do të gjeni gjithmonë lajmërime dhe përditësime për vendin ku do të ndodhen stendat dhe vullnetarët gjatë ditëve në vijim. Shumë faleminderit Eva. Me shpresën që gjithë jemi të sensibilizuar për këtë nismë, po mbyllim puntatën tonë të parë, shihemi herës tjetër. Se kjo kënga na pëlqen shumë. Edhe mund ta gjejmë deri në fund të emisionit pa folur fare, domethënë në rast se ju doni këtë të bëjmë. Okej, pra për Dafinën do flas, mësu që nga dita Dafinës, ose Dafinës ose Keti Per, po Keti Per edhe justifikohet se ka ditë linje, po Dafinën nuk e di pse më fiksuar kështu pas Dafinës. Kemi një detaj tjetër shumë interesant. Pas këngëve që solli, tani do bëj dhe koncertin me Noise, nuk bë shoqë me Noise se nuk kanë qenë ndonjëherë. Ne kemi gjetur sozinë e Dafinës edhe kemi një copy paste kështu të dukshëm dhe të dukshëm fare. Për kë bëhet fjalë, fakt është një personazh që edhe Dafina
vetë e adhuron. Dafina dhe Alaja. Alaja është këngëtare amerikane e rrymës R&B, një aktore shumë e mirë që ka shkëlqyer deri në vitin 2001, ku fatkeqësisht u largua, u nda nga jeta. Ajo vazhdon ende të kujtohet si një divë dhe këngëtare shqiptare Dafina do të jetë shumë e lumtur në rast se shikojnë që janë një copy paste me njëra tjetrën, sepse ka patur gjithmonë si idol dhe mundohet të frymëzojë për mos tonë edhe ta kopjojë këtë të fundit, sidomos tek videoklipi Four Seasons. Ekziston një ngjashmëri midis tyre të dyjave, kështu që ky live do ta gëzoj Dafinën për të jemi shumë të sigurt. Për të kaluar pastaj tek Rita Ora edhe tek Golden Barbie, si ndryshe quhet, është një personazh Instagram, më shumë është një ndër femrat më bukura në Instagram me 2.3 milion ndjekës e tjerë. Shumica e komentuesve komentojnë për ngjashmërinë që ka Golden Barbie me Rita Orën, shpeshherë madje. Janë të dyja bjonde, janë shumë atraktive, janë shumë seksi dhe ekzistojnë foto, se jo të gjitha fotot janë një lloj, po ekzistojnë ca foto ku duket nuk e kupton kush është Rita Ora dhe kush është kjo goca tjetër që njihet masivisht si Golden Barbie. Do të shkojmë tani tek një ndër këngët e fundit të Fergie. Nuk isha shkuar ndonjëherë me 100 njerëz në sekond, po ja e bëra edhe këtë fundit. Do ratohet pak për të folur për një hot of the day edhe për një këngë që ne edhe quajmë si e nxehta e ditës edhe me të drejtë madje, se djali që flasim edhe i kemi dhënë këtë titullin e këngës më të nxehtë të kësaj dite, e meriton plotësisht, meriton vëmendjen e gjithë njerëzve kudo që ne dëgjojmë dhe preferojnë muzikë, sepse pati dhe një fillim të kësaj natyre, sapo ai startoi në industrinë e muzikës, e gjithë bota ktheu kokën nga Charlie Puth, nga zëri i tij super melodioz dhe i këndshëm. Pa çka se është i vogël në moshë, është 26 vjeç, suksesi i tij nuk shkon fare paralel me moshën, përkundrazi është shumë më shumë fishuar dhe më i madh. I njohur me hitin See You Again, kolon zanore e Fast and Furious, diti se si ta menaxhonte atë suksesin e madh menjëhershëm, duke qëndruar gjithmonë më shumë pranë projekteve muzikore super të realizuar dhe shumë të preferuar dhe super mega ekstra hite ndër të tjera. Para arsi ishte Attention, ku njerëzit e deshën shumë si produksion, shumë i famshëm, me kritika super pozitive, edhe e mori të gjitha do çfarë ai dëshironte të merrte nga ky projekt. Duke mos humbur kohë, duke ardhur me një tjetër projekt që gjithashtu ka patur sukses dhe është në gjurmët e Attention, një këngë që në pak ditë po bën 20 milion klikime dhe ky po që është një gol në karrierën muzikore të Charlie Puth. Për të folur pak për këngën që ne sot e cilësojmë edhe si Hot of the Day. How Long është titulli i këngës. Flitet është momentalisht të gjitha klasifikimet më të rëndësishme botërore të muzikës, nuk e di, ky djalë është super i talentuar dhe i suksesshëm dhe me të drejtë madje, vjen si pjesë e albumit të tij të fundit dhe flitet që në këngë ekziston një mesazh i koduar për romancin tim me Selena Gomez, por që asgjë nuk është konkret, gjitha këto janë kështu aludime rreth i produksionit që sigurisht do t'i shërbejnë për mirë, e konvertuar në klikime dhe në sukses. Hot of the Day është Charlie me këngën e tij më të fundit How Long. Do të shkojmë në Facebook tani, përpara kësaj dua të bëja të ftesën e famshme për të gjithë shikuesit e Fan Day dhe jo vetëm, që të bashkojnë me ne në gjithë rrjetet tona sociale. Ne jemi në Facebook, jemi në Instagram, jemi në Twitter, jemi në kanalin tonë YouTube dhe në website-in rinTV.al, gjithmonë në emrin rinTV Albania, mjafton që të googloni dhe të shkruani kështu. Mos harroni, sot është mërkur, mes javë, ne të premte sillim chartin muzikor të javës. Like Ship Top 10, kështu që votoni këngën tuaj të preferuar në intv.al/top 10, shkoni, zgjidhni këngën që dëgjoni më shumë shqip, wow, kjo kufja, këngën më shumë shqip të momentive që e doni shumë, edhe mjafton ta votoni për ta bërë pastaj pjesë të chartit muzikor të javës që ne sillim premte, po e sillim edhe të dielën në In Radio në orën 10 të mëngjesit, 6 të mëngjesit në frekuenca 105.7, nga vendi tek vendi i parë, bëjmë atë rezumen e këngëve më të suksesshme, më dëgjuara dhe më të preferuara nga ju sa i takon kësaj jave. Sot po merreshim me një personazh që i ka dhënë shumë industrisë muzikës tonë në Shqipëri, është një ndër kantautorët më të preferuar, edhe më të suksesshëm, është Flor Majesi, që çdo verë dimër sjell nga një produksion shumë i bukur. Këtë verë ka patur më shumë se një produksion. Dhe po i pyesim, duke qenë se po ti bësh një rezume, ai ka pafund këngë dhe kohë në muzikën shqiptare, në tregun muzikor shqiptar, dhe ne po pyesim, ore, kush është kënga juaja e preferuar e Flor Majesit, një që të shohim se ku anon më shumë peshorja. Nisim kështu disa nga komentet, duke filluar nga Kela që thot vetëm nuk jam. Ose unë e di këtë këngë me një titull tjetër, ose se mbaj mend. Nallane thot i cool, Eda thot të gjitha janë super produksione, Ermal Dura thot bashkëpunimi me Evi Reçin e dëgjoj shpesh herë dhe me shumë kënaqësi.
Injana Sajm duke të ka pa titullin. Nallane thot Engji, Karma pa dyshim thot Joana, Ada thot të gjitha është këngëtari më i mirë, Eneida thot të gjitha këngët më pëlqejnë, është super këngëtar, Elda thot me zemër, Zenith thot me sy mbyllur dhe pajet, Eralda thot të gjitha janë shumë veçanta, Beautiful dhe pajet thot Keda, Lidiana thot nuk më la me Ledrin, Anira thot me sy mbyllur, Nallane thot një tjetër Instagram që e ka emrin si kukull e vogël. Ndërsa Angela thot fluturimi, Ilda thot ku ishe ti, Erina thot të gjitha, Flori është i mrekullueshëm çdo aspekt, Eni thot beautiful, Geri thot me sy mbyllur, Erioni thot të gjitha nuk i ndaj dot, Zybe thot të gjitha janë të veçanta, por për mua thot ajo më e veçantë është me zemër, të gjitha janë shumë të bukura, po me sy mbyllur thot dikush tjetër, Pajet thot Ana, me zemër thot Kristi, etj. Dia unë që ju Flori në doni më shumë kur bëhet romantik, isha më së sigurt, pavarësisht se Karma ka marrë goxha territor, po ta mendosh tani. Ndalojmë këtu komente duke falendëruar shumë gjithë ato që kanë komentuar, mos harroni të komentoni përsëri sot sapo të mbaroj Fandej, jo sapo të mbaroj, po pak më vonë nga ora 6 do të postoj një tjetër pyetje. Jeni të lirë të komentoni çfarë të doni, e nesër i lexojmë me detaje madje këto të fundit. Tani do të shkojmë pak tek John Legend. Më fal, kjo këngë mund ndryshoj ndonjëherë apo do e kemi nga fillimi deri në fund të këngën? Triqe pak ato dhe fike fare, se më mirë pa muzikë se sa një ninull. Jemi në fund, Fande, për ditën e sot me taksirat na ka mbetur mikseri vetëm tek njëra këngë, kështu që na e pranoni. Do përfundojmë kështu. Zot, sa romantike. Teksa ju përshëndesim dhe ju ftoj që të bashkoheni përsëri me ne nesër në pot 1 orë në 52.00. Ne jemi këtu për ju, me ju. Duke sjell gallata të tjera që përbëjnë Fandej në thelb. Kështu që mos harroni të na ndiqni në pjesën e mbetur të ditës, në rast se do rini me telefon në dorë duke shkarkuar baterinë, mund na ndiqni ne në gjitha rrjetet tona sociale, si në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al, ku edhe mund të votoni për këngën tuaj të preferuar aty djatës ku thot voto këngën shqiptare dhe shkruan like shqip top 10 me Fatmën. Tani, në pjesën e mbetur të ditës keni goxha gallata për të ndjekur, duke filluar me Dance Moms, e cila starton në 17:2.00. O zot, çfarë reality show është? Ne nuk kemi mësuar të shohim reality show në Shqipëri. Ky është një version shumë ndryshe dhe shumë i këndshëm që edhe do t'ju bëj qeshni, edhe do të habiteni, ma besoni këtë të fundit, se ato mamat aty janë të çmendura fare. Krip dhe Piper vjen edhe sot me Alfio dhe Indritin. Çurrat nuk e di çfarë kanë rezervuar për të gatuar, por me siguri diçka shumë e shijshme që edhe ju mund ta kopjoni fare lehtë me laps e letër e ta gatuani për njerëzit tuaj të zemrës në shtëpinë tuaj. Në orën 6 vin çuna në 18, 30 minuta më vonë vjen serioz fare i liri dhe ju jep gjitha lajmet çfarë ka ndodhur lart te poshtë. Kolaudim do të vinë në orën 19:00, pastaj me Marcelin, me Mateon edhe me Vinin. Çuna do të flasin për gjërat më aktuale të momentit, gjithçka çfarë ka ndodhur, intervista, informacione etj. Në orën 9 të darkës i keni dhe Brusko vjen në orën 8 të darkës, telenovela më e famshme e momentit pa diskutim dhe preferuar shumë nga gjithë ju, për të zbuluar një tjetër episod ku situatat janë gjithmonë më shumë interesante. Në orën 9 keni një film romantik në kuadrin e Cine Love, Stick in Love është titulli, dhe në orën 23 është një tjetër serial amerikan, po kaq i dashur dhe i suksesshëm. Kështu që kemi goxha gjëra të bukura për të ndjekur dhe për të parë. Ne takojmë nesër, mos harroni, dhuroni dashuri. Boom, boom, boom,